Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Tashmë jeni mësuar. Ne themi mirëmbrëma gjithmonë nga një vend i ri. Unë qëndroj në studio, po i ftuari është diku. Dje ishte në Filadelfia. Pardje ishte në Tiranë, por vinte nga Bronxi. Sot është në Halifax, në Kanada. Kështu që mirëmbrëma Halifaxi. Mirëmbrëma të gjithë atyre që janë në Halifax dhe në ndjekin, edhe shumë të tjerëve kudo në botë që në ndjekin. Dhe din që në Shqip ne flasim për gjithçka. Ngacmon, shqetson, frymzon, ndihmon, përmirëson jetën e shqiptarëve kudo që janë në botë. Sot është i ftuar Agron Sheu, inxhinier hidrokarburësh në Kanada, me një eksperiencë të jashtëzakonshme në Shqipëri dhe po aq të jashtëzakonshme, madje sa më shumë në Kanada, në Kuvajt e Mtutje. Ai u ngacmua nga një emision ku i ftuar ishte zoti Stavri Dhima dhe foli për përfitimin që do të kemi nga nafta në Shpirak. Në fakt, kryeministri Rama po flet së fundi më shumë për faktin që është zbuluar naftë në Shpirak dhe jeta jonë mund të ndryshojë për shkak se të ardhurat tona do të rriten. Një njeri që ka nevojë të tregoj kujdes, bëni kujdes. Si mund të përfitojmë më shumë? Çfarë përfitojmë realisht ne nga marrëveshjet që kemi? Është zoti Agron Sheu, i cili ka për treguar sot për faktin se si është negociuar, si janë negociuar këto marrëveshje, sepse ai vetë ka qenë krye negociator në marrëveshje të rëndësishme me naftën në Shqipëri. Zoti Sheu, faleminderit që ju kam Shqip. Faleminderit ju. Ju keni qenë në fakt krye negociator i marrëveshjes të cilit vit në Shqipëri? Unë në vitin 1990 kam filluar të punoj në teritorinë e negociatave që është atëherë, që merresh me marrëveshjet hidrokarbure në gjithë Shqipërinë. Në 90-ën? Në 90-ën. Ka qenë drejtor, ka qenë Bejo Sejdini, një nga negociatorët më të mirë që ka patur Shqipëria. Ai ka negociuar të gjitha marrëveshjet hidrokarbure për detin. Dhe më vonë, kur filluan të bëheshin ndryshimet në vitin 90 më pas, unë u atashova atje dhe fillova të punoja në këtë sektor. Ju më përpara ku ishit? Më përpara unë kam punuar në vendburimet e naftës në Cakra. Ishit inxhinier nafte në vend të rend? Inxhinier nafte, po pas vitin 90 unë u atashova në këtë fush, në fushën e marrëveshjeve hidrokarbure. Dhe aty në fillim ishte isha si specialist, më vonë u bëra drejtorisë negociatave Nal Petrol, dhe unë isha kryesisht për vendburimet ekzistuese. Me vendburimet ekzistuese kuptohen vendburimet që ishin në shfrytëzim, siç ishte Patos Malinza, Visoka, Gorishti, Ballshi, vendburimi i Cakranit. Ju negocionit me ata që donin të punonin, të nxirrnin naftë me të huaj, domethënë, mbas 90-s. Në këtë kohë në Alpetroli ishte më përpara ishte drejtoria e nxjerrjes naftës, më vonë u bë Alpetrol. Ju vuajmë me Alpetrol dhe Alpetroli filloi të bënte të kryente një strategji për thithjen e investimeve të huaja në fushën e në përvendimet ekzistuese. Dhe pikërisht për këtë problem u ngritë dhe kjo drejtoria e negociatave brenda Alpetrolit. Njëkohësisht ishte edhe drejtoria e negociatave pranë ministrisë industrisë që është atëherë në Mosgaboj, ku drejtori ishte Bejo Sejdini. Po. Kështu që ne ndërtuam strategjinë e thirrjes investimeve të huaja dhe përfundisht që mos zgjatem këtu, neve negociuam kontratën e parë me për vendburimin Patos Marinës. Patos Marinës është një nga vendburimet më të mëdha më i madhi në Shqipëri, dhe negociuam me një kompani që quaj Premier Oil, angleze kjo kompani, dhe u negociua kontrata për 2-3 vjetë, pas u miratua nga qeveria, dhe ata ngritën një operator aty në fjere, ngritën operatorin për të kryer operacionet në të vendburim, operacionet hidrokarbure që është në ato, që që është AAP, Anglo Albanian Petroleum. Në këtë kompani, teme këtë, kompani që meresh me mërgjene në apës, kjo ungritë si pasoj e miratimit të marveshjes hidrokarbure. Dhe marveshjet hidrokarbure janë marveshjet të mëdhaja, janë marveshjet shumë serioze, që miratohen nga qeverit ose edhe nga parlamentet e vende frice. Dhe
Por kjo marrëveshje hidrokarbure ishte spesifike se ishte joint venture. Ishte 50% Alpetrol dhe 50% ishte Premier Oil. Megjithatë, Alpetrol nuk ishte shumë i angazhuar që të plotësonte detyrimet e veta sepse këto që kompani e varfër në krahasim e që nuk ishte të ardhurë monetare shumë që të investonte në patrimonizë dhe kryesisht premieri investonte aty në patrimonizë. Dhe kjo vazhdoi deri në vitin 99. Në 99-ën premieri tërhiqet sepse nuk i plotësoi detyrimet kontraktuale. Se kuptoj, u të rogjë se nuk plotësoi detyrimet kontraktuale, do më thënë shteti shqiptari kërkoi në 99-ën të tërhiqej? Po, do më thënë ata nuk i plotësoi detyrimet kontraktuale sepse kontrata ishte e tillë. Kontrata ishte e tillë që do më thënë, temat financiar duhet të përfundonin me fitim në fund dhe të mbuloshin shpenzimet e kryera. Por çmimi naftës atëre ra shumë çmimi naftës edhe premieri gjendë vështirësi për të shpyrë prodhon të naftë të shpyrë investimet të tëra, pavarësisht edhe mund të kryon të fitim bazë të termave të kontratës. Me gjitha të utërhoqen ata, po unë në vitin 2000 kam iku prej, kam iku në Kanada. A ju ikët në vitin 2000? Në 2000 kam ikur në Kanada dhe më pas e kam ndjekur këtë kështu nga larg se si vazhdoi, por disa inxhiniera kanadez që ishin në APE, në këtë Anglo-Albanian Petroleum, këta ti morën në kontratën që ishte, morën të gjithë, u kryen shumë studime aty, u investuan rreth 50 milionë USD. Dhe morën të gjitha studimet që ishin bërë aty dhe shkuan, kërkuan nëpërmjet këtyre studimeve, kërkuan për bankat të ndryshme në botë, kërkuan që ta mbështesin këtë projekt në Shqipëri. Më fal, se nuk e kapa. Do me thënë, ikën Premier Oil, ikën kompania, ikën shkuputet fare, ligjërisht. Ikën ligjërisht, duke mos lënë asgjë për shtetin shqiptar, do me thënë, ne humbëm ka ajo marrëdheshje 10 vjeçare? Ajo marrëdheshje humbi. Po flas për ne, sa ata nuk e besoj kanë humbur. Ne humbë? Jo, ne nuk humbëm asgjë. Nuk humbëm gjë. Po si naftën që nxirej aty, nxorën naftën ata? Ata nuk arritën të nxirin naftën në sasi të tilla që të justifikojë. Se ishin 5 vjet që të justifikojnë investimet e këto. Po, amana ata bën shumë investime aty, bën studime, investime të ndryshme, futën avullin, është një lloj mënyre për të nxjerrë naftën. Por nuk nxorën dot naftën që prisnin. Nuk nxorën dot. Dhe ikan. Atëherë, punonjës të tyre erdhën më pas, punonjës. Jo, punonjës të tyre, po punonjës që ata kishin kontraktuar nga Kanadaja. Inxhinier. Do të thonë njerëz që ishin të qartë që çka kishte, njerëz që po ishin ata i dinin mirë këtë punë, i dinin mirë studimet se ata ishin pjesëtar të kësaj. Dhe këta i morën këto studime dhe shkuan në bankat kanadeza, nuk e di mirë këtë ku në tirat banka, po ata arritën të fitonin mbështetjen e këtyre. Morën kredi. Morën kredira. Edhe njëkohësisht ata negociuan një kontrat me ndimën e shqiptarëve aty. Negociuan një kontrat që ishte production sharing, jo joint venture. Çfarë ishte? Production sharing. Çdo me thonë? Çdo me thonë në krahasim me joint venture? Çfarë ndryshimi ka? Kontrata me ndarje prodhimi është ndryshme nga kontrata joint venture, sepse në kontratën me ndarje prodhimi investitori merr përgjegjësi totale për zhvillimin e operacioneve dhe për investimet dhe shlyerjen krahasisht shtetit. A do të thënë ata morën këtë lloj ndarje prodhimi në vend të joint venture, që është më e mirë, që është më e mirë për ta, në terma më të mirë përfitues për ta? Tash termat këtu varet si negociohen. Se termat mund të jenë të njëjtë me ato të joint venture-it. Kryesisht këtu rëndësi kanë termat financiar. Ndërsa termat financiar janë shumë të rëndësishëm. Termat financiar lidhen me investimet, kush do të investoj, kush, si do të shlyhen investimet, dhe si do të ndahet fitimi. Dhe çfarë shteti i përfiton, përveç taksave, shteti përfiton edhe një rent minerare në production sharing, që është i disë 10-15%, më mos gaboj për të smarin 12 apo 13%, edhe më pas, në basi shlyhet kjo renta minerare, shlyhen investimet, dhe ajo që ngelet që të fitim.
Por shlyerja e investimeve këtu është, do më thënë, është pak delikate, në kuptimin që... Ti mund të mos i shlyesh kur investimin, edhe thua, s'kam fituar. Apo jo? Jo, nuk, do më thënë, investimet shlyen ato investimet që kryen brenda vitit. Brenda vitit. Do më brenda vitit fiskal që quhet. Brenda vitit fiskal ti kryen, ka, të themi, kryen 100 dolar investimin. Okej, okay, mirë, që ta, jo, se kam këtë merak, që ta kuptojnë të gjithë ata që nuk merren në mënyrë profesionale, me gjënë si që jeni ju, shtetit në përgjithësi, i intereson më shumë production sharing apo joint venture? Shtetit më shumë i intereson joint venture. Po, sepse por pala tjetër nuk do, do atë që do ajo. Pala tjetër nuk do, sepse varet në joint venture, partneri që i kenë joint venture, ka aftësi të investoj apo nuk ka investoj. E kuptoj. Atëherë shteti shqiptar, duke mos pas aftësi të investoj, nuk mund të futet si palë në joint venture. Ky është gjëja. Por, duke pasur naftën, duke pasur lëndën e parë, mund të ngrej zërin në termat e kontratës. Jo, mund të negocioj në kuptimin që këtu ka shumë eksperiencë në botë. Unë, për shembull, kam bërë një kurs në Houston para një 10 vjetësh për këtë problem. Për kontratat. Për kontratat hidrokarbure dhe kontratat hidrokarbure janë shumë të përhapura në gjithë botën, janë do më aplikohen dhe janë do më thënë mund të zgjedhësh production sharing ose joint venture varet sa ti je i aftë të kontribosh. Nëse nuk kontribosh, për shembull, marrim shpiragun. Shpiragu aty është një do më thënë pretendohet që të jetë vend burim tepër i thellë dhe investimet janë shumë të mëdha. Dhe risku është shumë i madh. Po që risku i madh, në përgjithësi nuk futen, edhe kompanit nuk futen, kompanit e mëdha në botë, s'para futen në riskje të mëdhaja. Edhe bilez, ata i zgjasin këto kontrata në kuptimin që të përfitojnë nga konjunkturat, nga çmimet e nga tjera. Po me gjithate, kompanit e mëdha në përgjithësi i marrin vetë përsi për të gjitha këto risje dhe investojnë. Tani, të gjitha këto vare nga fizibiliteti, bëhet një fizibilitet në fillim, që ben, do më thënë, mendohet të jetë një burim në këto përfasa. Okay. Arsia pse unë dohet që me njerë u tregove entuziaste për të qenë në emision, është për të folur për shpiragun dhe mundësim për të fituar. Por, më përpara se të dhemi të shpiragu, bëjmë një kalim të shpejt të që kemi humbur rrugës për të mos e përsëritur tani të shpiragu, që është rasti unë i madh. Është rasti unë i madh shpiragu, apo po kënaqemi kopme? Shiko, shpiragu, unë nuk kam të venat të flasë për shpiragun, por shpiragu është vetëm një gjë di unë që është shumë i thellë. Është i thellë. Shumë i thellë do të thotë shumë risk. Sa i madh është, varet nga shelli që operon atje, që do të quaj komerciali apo jo. Do më thënë, kur shpojnë disa puse që quen puse appraisal, quen këto në anglisht, vlerësimi, puse vlerësimi. Dhe këta puse tregojnë që ky vendbulim është komercial, do të më thënë që... Përfiton apo jo, do më thënë, është i... Jo. Dhe këta nuk e kanë deklaruar akoma. Dhe janë studime duket apo duan të mbledhin më të dhëna që të dalin konkluzionet. Okej. Okay. Vemi edhe një herë tek momenti që unë nuk e kam ditur ndonjëherë që ka qenë punonjës të brendshëm, domethënë ata që mbasi iku Premier Oil u futën aty dhe bën banker këpën ata. K? Bankers Petroleum. Po, do bankers si është bërë nga ishpunonjës të qartë që aty kishte naftë në Marinë. Ishpunonjës, po, ishpunonjës. Po. Këtë unë e di mirë. Dhe ata e kanë ditur mirë çka kishte aty. E ka ditur mirë, por kontrata që tani të diskutojmë pak kontratën që i kanë bërë ata pak shkurtimisht. Pa. Do të them te termat e kontratës, ato në pamje të parë duken sikur janë të rregullta, si terma më fjalë. Kontrata e bankersit me Shqipërinë. Me Shqipërinë, duken sikur janë të rregullta në kuptimin që është renta minerare sipas siç eksperiencës mbarbotërore. Pastaj janë kostot, mbulohet kostua, ndahet fitimi e tjera, tjera. Dhe kryesori aty është që është një faktor R, qofse keni, është diskutuar gjatë këtij faktori R. Në këtë faktorin R janë dy terma, janë të ardhurat
është në do më thënë është një raport i të ardhur mbi investimet. Investimet, në qoftë se investimet janë të larta dhe të ardhurat janë të ulta, atëre koeficienti i rrëdhjes i vogël, aktiviteti del pa fitim. Por në qoftë se investimet mbulojnë 100% brenda vitit fiskal, atëre kjo vështirë është që të dalim me fitim. Rrëja do dalin pothuajse gjithmonë e vogël, me vogël se një me fitim. Por mbulimi i kostove, mbulimi i kostove që janë investimet, janë kostot operative që janë dhe kostot kapitale, janë dy, do më thënë investimet përbërë nga kostot kapitale dhe kostot operative. Kostot operative mbulojnë 100% në çdo lloj kontrate, brenda vitit fiskal. Dhe në kostot operative hyjnë pagat, hyjnë energji elektrike, ujë, të tjera që mund të përdoren që janë not tangible, i themin edhe, jo të prekshme. Kurse kostot kapitale janë puset, janë depot dumbulluese, janë rrugët, janë linjat elektrike, e të tjera që preken, ngelen aty, kur investohet, ngelen aty. Në përgjithësi, kostot kapitale mbulohen 20-25% gjitha kontratat. Edhe në joint venture që kishim neve, mbulohen 20-20%. Prandaj, ajo joint venture po të bëje atë pak naft që dite, ajo mund dite me fitim, sepse... Atëre, që ta sill në terma më afër shpjegimit për mua që nuk kuptoj nga ekonomia dhe nga nafta. Do me thënë, është bërë një kontrat me Bankers Petroleum, të cilët ishin ish punonjës kanadez të qartë që aty ishte naftë, një kontrat që ata do merrnin çfarë donin, po s'do paguanin shtetin shqiptar, me pak fjalë. Tash kjo mund të konkludohet. Se mira është ta konkludojmë. Përderisa aty Kosovë kapitale mbulohet 100%, është vështirë të delet me fitim. Po, ata e dinin dhe kanë bërë të kontratë dhe punonjës pa përgjegjshëm të shtetit shqiptar, punonjës që ju jep një lek edhe çojnë kalamajt shkolla, nga këta që ka plot Shqipëri. Se kshu e din ta, e shesin vendin e punës dhe ne po na lënë në ajër tani. Mua sa herë që dëgjoj që flitet për naftën në Shqipëri, e vetmja gjë që më vjen në mendje, nuk është kastrati, po janë kabate Bujar Lakos te filmi. Nuk e di pse. Po, ajo, Bujar Lakos ishtë për Kuqovën, me fjellë. Po, si atje po më duket vetja prapë. Shiko, të japi, do të bëj një analogi të tjilë. Eshtë një soj, si ku unë të marrë një shpi me qira këtu, një shpi me qira, edhe mos të paguaj rent, por të paguaj vetëm ato billet e energjisë elektrike të ujtë edhe në një taksi kanë. Këtë doja unë, shumir, këtë shpjegim doja. Merë një shpi me qira, dhe paguan dritat dhe ujnë, nështa për shpinë thua nuk e paguaj se po fitoj, s'ka më rogë të mirë. Po, ja kjo është analogia që paka shumë ndodhë në Patos Marins. Po unë ti kam qenë, kam punuar rreth në vitin 2015, kam punuar në Delvin një 2 muaj. Dhe kam bërë plan zhvillimi që e taj, development plan, në anglisht, plan i zhvillimit, të ati vendburimit Delvinës. Dhe për e të parë që është bërë në Shqipëri një plan zhvillimi duke e simuluar në kompjuter, gjithë Delvinën. Dhe simulimi përpet nga që prodhohet aty dhe nga lekët që investohen. Dhe lekët që investohen dhe do më thënë si brenda vitit fiskal këto mbulohen investimet, delet në fitim apo nuk delet, e të tjera sa puse do të shpohen e të tjera gjerat. Dhe përfundimisht, unë kam vënë re që ajo kontrata me Delvinën është e njëjtë si Patos Marit. Diskriminuese për shtetin shqiptar. Do më thëmë, Delvina është, kontrata Delvinës është e njëjta, moda, do më thëmë, tamam, si Patos Marit. Është e njëjta dhe Visoka, kam punur edhe në Visoka. Edhe Visoka është po njëjta gjë. Janë të gjitha kontrata, do më thënë që ata njërësi që kanë marrë me qera tokën tonë, na paguajnë ujnë dhe dritat, regulojnë dhe në një shkolla aty dhe thonë nuk kemi lek për qera. Erës tjetër, muajnë tjetër, vitin tjetër. Po, po. Edhe Visoka këshu është, kam punur edhe Visoka, pires kam projektur puseti. Këshu që, do më thënë, ajo kyqi që mund kapet këtu, kyqi do më thënë, është mbulimi i investimeve. Amortizohen investimet apo jo? Aty investimet nuk amortizohen. Ato shlyhen brenda vitit fiskal 100%.
Sepse ata thonë që amortizohet, investimi është amortizuar dhe do investoj përsëri, thot ai, në kontrat. Ata nuk i amortizim do të thot që ti shlyesh investimet kapitale, por këto shlyen jo 100%. Ata i marrin të gjitha investimet me njërë brenda vitit fiskal. I futin në koson hidrokarbure, do më thënë, në qofë se prodohet, shiko, në qofë se prodohet 100 ton naft, prodohet 100 ton naft në vitin fiskal. Nga këto 100 ton naft, 12 ton naft, do më thënë, 12% shkojnë për rentën minerale që jemi në shtetë. 100% gjelen 88 ton naft. Nga këto 88 ton naft, ata mbulojnë kostot operative edhe kostot kapitale me të 88 ton naft. Ton, edhe nuk ngjelet fiton. Po të ishte 20% kostot kapitale, mbulimi kostot kapitale, ata do të përdorin për mbulim kostot 20 ton naft, plus 10 ton naft kostot operative, 30 ton naft. Do të ngjelet një fitim prej 58 ton naft. Do të ndajmë në dy pjesë këtu. 50% do merë ata, 50% do merë tal petroli, dhe kjo do taksoje me, si që kanë taksat ata 50%, duke se kanë 50%, do merë 50% shtetë nga investitori dhe 50% tal petroli. Do më thënë, do ndajsh kjo 58 ton që kjo është fitim shtetit, al petrolit dhe investitorit. Ndërkohë që flasim, bankersi nuk e kanë më kanadezët, ata që e dinin çfarë kishte, ata e shitën kinezëve. E kanë kinezët, me sa dje. E kanë kinezët. Të cilët bëjnë të njëjtën gjë, të njëjtat kontrata ja. Njëjta terma e natë, po e rëndësishme është tani se kjo kontrat plotëson rreth 20 ose 25 vjetë. Dhe termat e kontratave janë ose 20, nuk e di mirë këtë të, është 20 apo 25, po kur të plotësohet termi 20 apo 25, ata kanë të drejtë të ashtynë, të marrë një term tjetër. Me ato, por para shqiptare duhet këtu duhet të mbulli e të filloj të negocioj. Kur është koha për të rishikuar kontratën me bankers? Pas 20 ose 25 vjet, vjetësh nga data effective date, që dhe, data e fillimit kontratës. E pra, prandaj nuk e dija kur ka qenë data e fillimit. Nuk e di mirë kur është kjo në fakt. Nuk, po duhet i takoj, po që se është 25 vjet, duhet i takoj rreth vitit 2027. Okay. Nuk e di mirë. Okay. Ne nga bankersi kemi pasur fitim në gjithë këto vite? Unë di që sigurisht s'ka pasur fitim. Asnjë fitim. Më thënë, kam paguar ujin dhe drita që argjuan, po qëra jo. Parfitroj që unë paguaj ujin dhe drita të ku jam, në këtë godinën me qëra që jam, dhe të them qëra se jam se s'kam fitim, unë s'kam vërtet. Po a i do më nëzjeri me njerë. Do thot është problemi ytë. Më nëzjeri ashtë nesër. Po t'ja them tani që unë s'ta paguj dot qëran, se jam ngushtë. Nësa ne imbajmë. Imbajmë se dikush tjetër me lekët, se s'ka mundësi. Në që se e keme kontrati që s'paguajnë qëra, atërë së jo, e kam në kontrat që duhet paguaj, po kam që ngushtë të ka. Qëtë meri, si mu ta vjedhin shtetin, ka shumë, dhe asë kush ma mërgjejsi. Ta që unë nuk do t'jem ka që ashpër në këtë... Jo, ju jeni i thjesht i vërtet. I vjedhin e këshu, por duhet të them që ky termi kosto kapitale duhet të shikojt në këtë desë të mundesh. Bile zë unë mund të japë një shembull ty që në vitin 1998 kam qenë në Shqipëri. Atëre unë punoja në drejtorinë e negociatës al petrolit dhe premier Ojli kërkoj të rinegocion të kontratën dhe bile zë termi kosto kapitale. Sepse ajo, do më dhënë, të gjitha investimet kapitale si pas kontratës amortizohesh 20%, edhe duke qenë se çmimi naftës në atë kora, do më dhënë, bursa shumë, dhe ata nuk e përballonin dot investimet atyre, kërkonin që të ambulonin kostën kapitale 25%, dhe nga 75% që kishin edhe një limit për mbulim në kostove 75%, të qonin 80%. Dhe neve ua kemi lëshuar këte e kam negociuar unë këtë termë atëre, të mbaj men, ka qenë një, me Alpetrojnë ka qenë një blaçka, një blaçka, një Alpetrojnë në po, dhe pashkë me te kemi vazhduar dhe kemi rinegociuar termë, do më të shiko, e të shumë nga 20-25%, një që ata të qëndroni këtu,
kuse në këtë kontratën production sharing, kjo është 100%, s'ke të negocionet. Ta e ka marrë 100%. Do thonë me bankers si jemi gjëkundi. Një pyetje kam, që se kam të qartë. Do thonë në Shqipëri është ideja që ka naftë, po ajo nafta nuk është e mirë për makinat, do thonë nuk bën, është e papërpunuar. Prandaj përpunohet jashtë, sepse këtu s'mund ta përpunojmë, dhe prandaj ne e blejmë safrëngu pulën te Kastrati, i cili ka gjithë pikat e naftës praktikisht në Shqipëri. Shiko, unë mendoj që ky koncept trajtohet në mënyrë të gabuar aty në Shqipëri. E kam dëgjuar edhe unë këtë, domethënë që nafta jonë është e keqe. Po. Por ne është e keqe, vetëm për ata që na e marrin është e mirë. Shiko, nafta nuk, shiko, naft nuk ka naftë keqe, naftë mirë. Ka naftë të lehtë dhe ka naftë të rëndë. Ne kemi të rëndë. Nafta dhe leta dalin me kosto më të ullët, si sa naftat e rendët. Naftat e leta kanë më shumë këto benzine që keni ju aty e këto gazoilet që merin në këto distributor. Kanë më shumë naftat e leta, kanë më shumë hake. Kuse naftat e renda kanë më pak këto benzina e këto gazoilet, po kanë bitume që janë prapë të nësishme, që i shtonë rrugët e këshu, që mundi blesh në bot me kostot lartë. Si do qoftë, unë them që kjo puna e rafinerive aty në Shqipëri edhe njëherë po e përsëris që trajtohet çik jo drejt. Si do që ta trajtosh naftën, ti ta prodhosh në Shqipëri dhe ta përpunosh aty, ti prapë do ta shesësh me koston e bursës, se jemi në kapitalizm, nuk jemi në socializm. Domethënë do ta blesh naftën siç e bledhe jashtë. Se dhe ata naftën aty jashtë, për shembull, ka aty operatorë që blen naftën jashtë edhe shesin në Shqipëri si Kastrati apo Volvo dhe të tjerë. Por ata ti e blen me bursat e, por çmimi i lartë i naftës aty në Shqipëri varet nga taksa që i ka shteti. Shteti ka shumë taksa aty. Këtyre që tregtojnë naftën me pakisje më shumë aty.